Dashi, çiftet nuk do të kenë më vështirësi si më parë. Ata do i gjenë më në fund gjuhën e përbashkët dhe nuk do debatojnë për gjëra të kota. Në mbrëmje mund të përgatisin edhe surpriza për njëri tjetrin. Beqarët do të jenë gati më shumë se kur për të filluar aventura. Mundësitë gjatë kësaj dite do të jenë të shumta dhe të mrekullueshme. Me financat bëni sa më shumë kujdes që të mundeni sepse po filluan problemet, nuk do të kenë të ndalur. Demi, do jeni shumë sensual gjatë kësaj dite dhe do e bëni partnerin të qëndrojë pranë në çdo moment. Të gjithë do t'ju shohin me zili. Beqarët mund të takojnë dikë interesant në ambientin e punës dhe do mendojnë të hedhin hapa nëse i bin plotësisht. Në planin financiar, fati do t'ju shoqërojë gjatë gjithë kohës. Nuk do të keni vështirësi si më parë dhe do të ndiheni më të qetë. Binjakët, lumturia do të vazhdojë edhe gjatë kësaj dite për ju të dashuruarit. Do të ndiheni me fat që keni partnerin në krah dhe do t'ju mbush në çdo moment me emocion. Beqarët do bëjnë mirë të mos nxitohen për asgjë dhe të presin momentin e duhur për të hedhur hapa. Në planin financiar do i keni idetë shumë të qarta dhe do të dini si ta menaxhoni situatën. Nuk do të gjendeni as pak në vështirësi. Gaforia, marrëdhënia juaj në çift do të jetë shumë e mirë nga më parë. Partneri do t'ju mbajë aq mirë saqë nuk do të keni asgjë për çfarë të ankoheni. Beqarët do të jenë në humor të shkëlqyer dhe të gatshëm për të bërë gjithçka që do ndryshojë jetën e tyre. Edhe planetët do i keni në krah. Financat do fillojnë të përmirësohen dalgadal dhe nuk do të ketë as pak vend për merakosje. Luani, nëse jeta juaj në çift është e qetë, por e mërzitshme prej disa kohësh, sot duhet të bëni diçka ndryshe. Flisni me partnerin dhe nisuni diku për të ndryshuar rutinën. Beqarët do të gjenden para një dileme të vështirë dhe nuk do të dinë çfarë të zgjedhin. Në planin financiar mundohuni të mos bëni gabime. Kryeni shpenzimet e nevojshme, edhe një herë. Kryeni shpenzimet e nevojshme dhe hiqni edhe disa para më njanë. Virgjëresha, yje do i ngrojnë ambientin në çift gjatë kësaj dite. Venus i madje do t'ju bëjë edhe më sensual dhe dialogu do të mbizotrojë gjithkohën. Beqarët do të jenë më sharmant dhe do të joshin çdo që do t'ju dalë përpara. Gjërat për ta do të ecin edhe më mirë se më parë. Buxheti gjithashtu do të jetë i shkëlqyer dhe nuk do të gjendeni asnjëherë në vështirësi për asnjë gjë, nuk do të keni ankesa. Peshorja, sot do të jeni shumë të hapur, ju të dashuruarit dhe do dini si të menaxhoni edhe disa konflikte të vogla që do t'ju lindin me partnerin. Beqarët do të jenë më realistë dhe nuk do të bëjnë asnjë gabim. Shumica nuk do ndryshojë statusin, por nuk do të kenë asnjë ditë të mërzitshme. Të ardhurat do të kenë disa përmirësime të vogla dhe do të ndiheni shumë të qetë kur të shpenzoni. Akrepi, sot do të jeni shumë praktik dhe nuk do të fiksoheni pas ndonjë fjale të gabuar që do t'ju thotë partneri. Do kuptoni se gjithçka i bën nga mërzia që ka për punën. Beqarët nuk do të presin sot që jeta t'ju ndryshojë pasi mundësitë për takime thjesht do të mungojnë plotësisht. Nëse shpenzimet nuk i kontrolloni, gjendja financave mund të rëndohet menjëherë. Shigjetari, yje do t'ua bëjnë jetën shumë të vështirë sot ju të dashuruarve. Do të keni gjatë gjithkohës debate dhe mosmarrveshje të forta me partnerin. Ju beqarët do ndërroni gjëra të pamundura dhe për fat keq dëshirat nuk do t'ju plotësohen. Financat duhet të menaxhoni edhe me më shumë përkujdes dhe maturinë në mënyrë që të dilni nga situata delikate ku keni rënë. Bricjapi, dita s'pak harmonike kjo sotmja për ata që janë në një lidhje. Nuk do merreni vesh për asgjë me partnerin dhe nga inati mund të thoni edhe fjalë të rënda. Beqarët do të bien në sharmin e dikujt që do të bëjë të harrojnë të gjitha problemet që kanë pasur. Në planin financiar nuk pritet as problemi më i vogël. Do jeni shumë të logjikshëm me shpenzimet dhe nuk do i hidhni hapa pa qenë të bindur. Ujori, Urani do të pozicionohet keq tek jeta juaj në çift gjatë kësaj dite dhe mund të sjellë debate të vazhdueshme. Do të jeni gjatë gjithkohës me nerva dhe gati për të kapur edhe me gjëra elementare. Beqarët do të jenë cinik dhe nuk kanë për të ofruar dot me asnjë person. Sektori financave do të përmirësohet akoma më shumë dhe të paktën për këtë pjesë nuk do të keni pse të shqetësoheni. Peshqit, të gjithë planetët do të jenë të favorshëm gjatë kësaj dite për jetën tuaj në çift. Por Plutoni do të jetë ai që do të sjellë më shumë të mira. Nëse jetoni bashkë, dita do të jetë më sensuale dhe e lumtur. Beqarët do të ndjehen të pashpresë, pa e ditur se një surprizë e madhe i pret në mbrëmje. Në sektorin e financave gjërat do të shkojnë mirë. Ju duhet vetëm të ulni pak shpenzimet dhe nuk do të keni probleme.